Luiselli futet në live në Instagramin e tij dhe konfirmon shumë gjëra. Ndotora shitë mërkurë nëse të hendën në delë kënga e tij më re, e cila premton që do të jetë hit i radhës. Nuk ka dhënë shumë informacione për titullin apo për bashkëpunimin, por që premtoi se kënga do të vi ashtu siç e ka imagjinuar vetë dhe ashtu siç e presin fansat e tij, dhe premton që do ta duan shumë këtë këngë. E vënë në dyshim që do të jetë një super hit për verën që do të na vijë. Kosovë o bo luftet gati, a i të ardhë. Do vi prap. Pash. A lumë du për dojlë tonë, se je i mirë, për sotën. Pash tonë, kjo lujë si dhe qori shurdit ka vdek nana, qenje dhe. Por ku di unë shpur ka me qorin e në me shurdin e? Pash ne di qik Tiron si të lujë. Tiron, a zemra jonë. Kujdes mikrofonin, normal. Tirona, qunat e Tironës. Kataleja, mis lojnë. Përshnes o Warda. Përshnes dhe ga Denisa Katar Doha. Po, të shëtëm Katar me vojës. O, Luisa, di sa kam shohë për ty në për komente rëpt. Ha, ha, ha. Si diga. O, zët, përshëndetje nga Londra. Ai, përshëndetje nga Elbasani. Normal, është kërthiza e Shqipëris. Përshëndetje po dujeve në kokë bardët. A ki morë zorfi në si në shpi? Po, e kam shpi. A që doja të regaj, për zotë, do hapi i lajmë e rëtë që sarfi në si, dhe në bërë sarfi në si që për atë zotë. A do vishë në shkupë, por si do vishë shkupë? A me cina bigut, treleqja e bigut, treleqja. Përshnet e peqinin, pa peqinin e kam përshnet tri e në ditë kur isha mranë, peqinin si ti du fortë. Po të kjarën prej me e. Ku ta puti këtu kamionin, s'kam kjarën. Përshëndet e Shqiponjën t'lutëm dhe. A, du mbi o thonë veç i ka që. Konga që i kam bo, ashtë perë. Perë. A dhe burrelin e përshëndet, s'po. Futur i brenda se ka dronë dhe. Kam bo konga që qatë dhe pasha zotën ka dalë shumë e bukur. Fix si që prit një. Halaj së ti në koma. Për zotën. Në kom një, e? O, Luis, e gjete nuse, përshën me në për njës dhe i dosme si si lëkum. A do vishë në libër të male, për shtetë e firin, ale puke në për shtetë. O, fut Benito, ja. O, Luis, ma për shtetë Bert Hillen, dhe. Nga një shkodrani në nli respekte. Ele Mamursin, që ato tjerë qunat e Mamursin. A, zërë me i buvër në Balkan, djetë ku që ashtë. Benito, dhe të mos. O, dhe urë në thive, për shnesim. Ma bes, si e ka e minë kënga, pa s'mundu me i thonë të shi, s'kam si i thëmë. Po, djekë mërkurën, dëroni djekë mërkurën, ta jetën maksimumit. Ma përshnet Noel Hidrin. Edhe Noel Hidrin e përshnesim. Që ma sot njërë janë, si stale, me hongësha zemë, si ma keni shtu jetën. A, përshnetje nga Korça. Zëri me i bukur në Balkan, ku shërë, se nuk e dim, thët. Ashtë njëri nga ato se... Nga ato zërat që kam pasë aty të shpia.